Përshëndetje, miqtë të kanalit Kuku Clock, sepse të gjithë jeni miqtë të këtij kanali, jemi me recetën e radhës. Sot do përgatisim një recetë që të lëpini gishat gjithë pjesëtarët e familjes kanë për ta pëlqyer. Shumë e thjeshtë për të përgatitur dhe me pak ingredient. Janë vezë me kungulleshka dhe salam. Një recetë që e kam parë në Instagram, kjo bën pjesë e rubrikës së recetat e Instagramit. Po doni shikoni gjitha videot e tjera që ka ky kanal, mos harroni të bëni subscribe sepse është shumë e rëndësishme. E keni falas, më ston të shtypni butonin e kuq që keni poshtë videos dhe vijojmë. Ingredientët janë këto: kungulleshka, kam gjetur kungulleshka me ngjyrë jeshile të fortë dhe jeshile të lehtë. Ju duhet parizier, mund të zgjidhni sallamin që ju pëlqen, që preferoni. Ju duhen 2 lugë gjelle me kos, 4 kokra vezë, edhe majdanos. Për të filluar përgatitjen e kësaj recete, gjë e parë që do të bëjmë është të heqim janë vezët, kostin dhe majdanozin, dhe kemi punë vetëm me kungulleshkat dhe salamin. Tani ju duhet një rende, dhe në një enë duhet fillojmë të grim në fije të gjata kungulleshkat, pashtu dhe salamin. Pas jemi siguruar që i kemi shplar mirë kungulleshkat, unë preferoj mos t'ja heq lëkurën, ju mund të bëni si të doni, por për mendimin tim, lëkura përmban jashtëzakonisht shumë minerale dhe vitamina, që pjesa brenda e kungulleshkut nuk i ka, kështu që nëse doni sugjerimin tim, mos e heqni lëkurën. Edhe fillojmë dhe e grim. Pasi kemi mbaruar ngrirjen e kungulleshkave, heqim një anë dhe fillojmë më një herë me ngrirjen e salamit. Mundohuni t'i bëni këto fijet, sa më të holla të mundeni. Në këtë lloj forme mund t'a prisni. Pasi i kemi prerë dhe salamin, përshtojmë më një herë tek kungulleshkat. Kemi grirë dhe pak majdanos dhe e jashtojmë përsëri përzirjes tonë. Tani që ti përzim të gjitha dhe të krijohet një shtres që të mbaj, shtojmë kosin. Pasi kemi shtuar gjithë kosin, pa patur me rrafë fare, me duar, fillojmë dhe i përzim. Që mos të haroni, para se të filloni, shtojni kripë. Mos haroni piper. Normalisht sipas dëshirës. Pasi e kemi gati, fillojmë dhe përzim shumë mirë. Përsa të ngrihet një masë e traqme dhe përzimet jetë bën mirë, mos të kemi një pjesë me më shumë kungulleshka apo një pjesë me më shumë sallam. Pasi kemi vendosur tiganin në zjarr mesatar, me një luk marrim një masë të konsiderueshme me përzierjen tonë dhe lëmë të fuqet pak. Por, fillimisht duhet të kemi parasysh që t'i bëjmë edhe një ta bëjmë si porën foleje. Përderisa ka shumë pak nevojë për kuqe, fillojmë dhe edhe me njëherë vezën të në mes. 2 minuta nga një anë, 2 minuta nga në tjetër dhe e kemi gati. Të mundohemi ta kthejmë tani. Bëni pak kujdes. Pasi kanë kaluar 3-4 minuta nga kthimi, e heqim tani, fikim zjarrin dhe e hedhim në pjatë. E kemi hedhur në pjatë, nuk ka ndonjë pamje fantastike, por ju siguroj që është shumë e mirë. Ka vezën brenda, salamin dhe kungulleshka normalisht.
Kjo ishte receta që kisha përgatitur për ju të dashur miq. Shumë faleminderit që ndoqët. Mos harroni të bëni like, të bëni share me miqtë tuaj, komentoni nëse doni, nëse keni ndonjë sugjerim. Dhe shihemi përsëri në recetat e radhës. Mirupafshim.